Josefina të Palli publikon foton me nipin. Josefina është bërë gjyshe pasi vajza e saj Megi solli pak kohë më parë në jetë djalin e saj Nikolan. Të Palli ka publikuar për herë të parë foto me nipin të cilin e mban në krah pavarësisht se nuk ja tregon fytyrën. Ajo duket shumë e lumtur në këtë atmosferë të ngrohtë në shoqërinë e nipit, teksa daljet e saj publike janë të rralla kohët e fundit.